Do të ndjekim tani drejt për drejt kryetarin e partisë së liri, zotin Ilir Meta, në një takim me pensionistët në Tiranë. Që sot ndeshet me vështirësitë më të mëdha të përballimit të kostos shumë të shtrëngtuar të jetesës, ndërkohë që ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për zhvillimin e vendit për dekada të tëra. Jeni gjenerat e pa shpërblyer, por kjo dhe na motivon më shumë për të rritur bashkëpunimin me ju për të bërë më të mirën. Ju sot ndesheni me vështirësitë më të mëdha për arsye sepse kosto e jetesës është rritur në mënyrë të jashtëzakonshme. Në vitet e fundit çmimet janë rritur mbi 50%, për artikujt caktuar janë edhe dy fishuar, janë edhe tre fishuar, ndërkohë që pensionet kanë mbetur në vend. Do të mjaftonte një krahasim shumë i thjeshtë edhe me shifra zyrtare për të kuptuar një diferencë të madhe dhe një shpërfillje të madhe të qeverisë aktuale ndaj pensionistëve. Në rast se në vitet 2005-2013 pensionet u rritën me mbi 70% në qytet, në vitet 2013-2021, pra në dy mandatet e kryeministrit aktual, ato u rritën vetëm me 22%. Pra 3.2 herë më shumë u rritën në dy mandatet e tjera. Sepse ai gjithmonë pensionistët i ka parë si njerëz që thjesht në mënyrë të vepër mund votojnë për partinë e tij, por ai pastaj për kushtimin edhe prioritetin duhet ta kishte diku tjetër, siç e shohim të gjithë sot. Dhe shohim gati zero për kujdesje për pensionistët, ama zemërgjërsi pa fund për oligarkët. Shohim se si mblidhen qindra milion euro vetëm si rezultat i rritjes çmimeve, pra jo i meritës së qeverisë, por shohim se si e shpërndan këtë të ardhur qeveria. Gati 3/4 të saj shkon përsëri në interes të oligarkëve dhe të klientëve të lidhur me qeverinë. Përse duhet që një pjesë e madhe për jush në këtë moshë, kur shëndeti është një sfidë e madhe, të mos i gjenë në listën e barnave të rimbursueshme barnat me të cilat ju keni nevojë të kurohen. Dhe shumë prej jush detyrohen të sforcohen dhe t'i blejnë vetë ato, ndërkohë që për fat keq shumë të tjerë nuk kanë mundësi dhe mbeten pa u kuruar dhe shëndeti i tyre vetëse rëndohet dhe përkeqësohet. Për të mos folur pasaj për shërbime të tjera që janë të rëndësishme në mbështetjen e shtresës suaj, siç janë ato të transportit, por edhe ato të kujdesit të veçantë, të trajtimeve të specializuara, në varësi dhe me kërkesat dhe me problemet që shumë prej jush kanë. Ndaj duhet të shpreh edhe njërë tjetër solidaritetin më të madh të Partisë Lirisë me të gjithë ju dhe me gjithë pensionistët, kudo ku janë në të gjithë vendin, dhe t'ju siguroj se mbështetja për ju do të jetë një prioritet i jashtëzakonshëm për ne. Do të jetë një prioritet që nga 14 maj, me fitoren e bashkive në Tiranë e në të gjithë vendin, dhe unë këtu kam kënaqësinë që t'jem me zonjën Silva Saka, me zonjën Elona Dhima, me doktoresh Valin, edhe me Bruna Haxhiun, Zysh Brunën, e me shumë kolege tjera, të cilat na përfaqësojnë edhe në Këshillin Bashkiak, edhe që do të jenë zëri edhe juaj dhe do të luftojnë që qindra milion euro të Bashkisë Tiranës të shkojnë në mbështetjen tuaj, të kërkesave tuaja, dhe të mos shkojnë si shkojnë sot për inceneratorët që nuk ekzistojnë. Ne do të bëjmë gjithçka që në mandatin e parë të ardhmen të dyfishohen pensionet, sepse kjo është emergjente, është domosdoshmëri, sepse është përkeqësuar kaq shumë standardi jetesës së pensionistëve dhe pensionisteve
anë mban vendit. Sepse çmimet janë rritur